God forbid. I Për Astrid Patozin, Edi Rama e mori ndëshkimin për deklaratat e tij kundër zgjedhjes së Donald Trump, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndaj investimit parlamentit më tej në këtë çështje deri tek një rezolut distancimi shihet e panevojshme sipas tij. Unë mendoj që në rast se politikanët ndëshkohen për qëndrimet e tyre, unë mendoj që Edi Rama e ka marrë ndëshkimin. Jo nga vota amerikanëve, po nga mënyra se si ai u ekspozua përpara shqiptarëve dhe përpara faktorit ndërkombëtar, si një kryeministër jo serioz. Çdo gjë tjetër postaj besoj është e panevojshme, por është edhe e tepërt. Madje dhe ndjesa do të ishte hipokrite, thot Patozi, tek konsideron se do të kishte qenë më e ndershme heshtja. Sepse çdo shpjegim që mund t'i jepet, vetëm se rëndon më shumë pozicionin e tij dhe kështu ka ndodhur në fakt. Edi Rama këto dy ditë të fundit ngjante fiks si një ilustrim i vargut të këthe spirit, bam me këmbë e bam me duar, se është një varg që e ka shumë qef që ta përdori. Vjen. A i dje ishte njëriu më në vështirësi i planetit si pas me, sepse po korte atë që kishte mbjellë. Patozi thot se historia 25 viteve e tregon në Ramën si njëri që ndryshon qëndrimet në mënyrë ekstreme dhe deklaratat para dhe pas së zgjedhjes së Trumpit presidenti i Amerikës ishin ilustrimi kësaj inkoherence, por edhe i keq përdorimit të postit shtetëror për arsye politike. Sepse në rast se do jetë vërtet, akuza që ai është keq përdorur në favor të njerëz pal në zgjedhjet amerikane, unë mendoj që Edi Ramën nuk ka jo avokat, po as psikiatër që ta marrë ndërzim. Dhe shfaqësimi me deklaratat e udhëhecësve të tjerë deri tek Papa Francesku sipas Patozit nuk funksionon në rastin e kryeministrit të Shqipërisë. Gjatë gjithë këtyre viteve që drejton qeverinë shqiptare, kërkon të bind, sidomos ndërkombëtarët, se me shqiptarët e ka pak më vështirë, kërkon të bind ndërkombëtarët se ne, Shqipëria është një vend i vogël, po që drejtohet nga një kryeministër i madh. Dhe sa herë që e bën këtë punë, sa herë që sforcohet për ta bërë këtë punë, çfarë rezulton? Rezulton që Shqipëria është vend i vogël, por është një vend normal, po që ka një kryeministër anormal. Dhe ky ishte rasti tipik i kësaj që unë po them. Nuk funksionon, deklaron deputeti demokrat, as të mbrohesh duke thënë sulmova kandidatin dhe jo presidentin. Po e zëmë se nuk do të fiton të Trumpi, do të fiton të zonja Clinton në Amerikë. Sërish ishte po kaqë rëndë. Pse? Sepse edhe si kandidati nominuar e republikanve, ai profesonte gati gjysmën e amerikanëve dhe ti s'mund të fyesh gjysmën e amerikanëve duke i konsideruar që profajsuesi i tyre ishte fatkeqësi për Amerikën dhe për botën, pjesë të cilës është edhe Shqipëria.